Ata punë ma mirë atje, ka ata veç po vinë po votojnë, tani këto neve po na lojnë me këta. Një urim për festat e fundvitit. Ja uroj gjithë shqiptarëve të nga të mirat fund vitit edhe një presim një vit pak ma të mirë 2026-ën. Si ka qenë viti 2025 për juve? Po qërë nuk u kon keq, po përgjithësi, apet do të me thonë mirë se ma mirë s'ka. Qa me bo, E tash çka presim. pritni në vitin Presim 2026? pak ma mirë, pak për rinije me punësue, pak punësime, pak të na unë ka pak, Po. bëhet ballë. E sa i përket zgjedhjeve të 28 dhjetorit, Zgjedhjeve çka po që mendoni dhjetor. për rezultatet? Po, nështë ta presim ma mirë, tash po shpresojmë. E sa i përket mërgatës që kanë pas drejt votën në Mergo, Kosovë? ata punë ma mirë atje, ka ata veç po vinë po votojnë, tani këto neve po na lojnë me këta, ata veç po ikin tani. Çka i kishin thonë mërgatës që kanë votuar Mergatës kësaj do të më këshyrë mirë se here tani me votue, si për ata, si për neve, si për krejt. Po një urim për shqiptarët tanë e mban, me qenë se po e lon pas këtë vit. Të nga ja uroj vitin e ri, festën dhe të presim 2026 pak ma mirë.